Vëmendje, këto janë gabimet që nuk duhet i bëni kurrë në tualetin e avionit. Shumë udhëtarë fokusohen të qëndrojnë rehat gjatë fluturimit të tyre, por e keni menduar ndonjëherë pa pastërtinë e avionit? Një zonë në veçantë në aeroplan është vendi më i ndotur në bord dhe ishte gjithashtu një nga problematikat më të veçanta që mund të shfaqen në trupin tuaj. Një stewardess foli edhe për rreth tualetit që është vendi më i pistë i aeroplanit. Ajo gjithashtu ka ofruar disa gjëra që nuk duhet i bëni kurrë pa pasur nevojë për të pasur një shëndet më të mirë. Vendosni një maskë. Dritari i aeroplanit është në thelb një dollap pa ajër të pastër, nuk ka dritë dhe ajërimi i saj është dobët. Shpesh kjo mund të çojë edhe në grimca të fuqishme të ajrit që mund të grumbullohen në ty dhe mund të krijojnë gjithashtu edhe probleme. Gjithashtu, launi sapo zbrisni nga avioni dhe mos lani dhëmbët në tualetin e avionit.